Luiz Ejlli me nota humorit teksa Udheton ka thënë që iku trafiku, dhe arsyeja është sepse ka iku trafiku kur Luiz Ejlli udhëton me makinën e tij bashkë me Kiara Titon është sepse përpara tij është një polic me motor i cili spaston të gjitha makinat që ka përpara. Pra, me sa duket Luiz Ejlli ka bërë për vete edhe policinë e shtetit, teksa ai që të mos vonohet në koncertet apo në eventet e tij të radhës apo në punë për të shkuar, Luiz Ejlli ka zgjedhur që përpara tij makinës të ketë edhe policin i cili të bëjë pastrimin e rrugës që Luiz Ejlli të i qetë në rrugë. A është drejt kjo gjë që të gjithë shoferët e tjerë të pastrojnë rrugën vetëm për Luiz Ejllin? Nuk dim ç'të themi, por këtë ju alem juve që të gjykoni si një fanca të vërtet që jeni të Luiz Ejllit.